Ja, edhe Zoti Basha me të vërtetën e ka shtuar dhe ai në mënyrë intensive, të vazhdueshme, ndoshta duke e shtuar dozën çdo ditë të kritikave dhe të temit edhe të akuzave që ka ndaj Zotit Berisha. Së fundmi ai edhe e ka shtrirë, e ka quajtur një aleancë të përbashkët midis tij, midis Krimit, midis Edi Ramës, pra edhe qeverisjes, deri te pika ku ka shkuar që jam ka njerëz të Krimit që punojnë sot dhe të qeverisë që punojnë sot për Sali Berisha. Ju si shikoni këto deklarata të Bashës? Mendoni që do të ketë imunitet mjaftueshëm përballë zhvillimeve të rëndësishme që do ndodhin në fund të kësaj jave? Shiko, kjo është një... Se tani po arrim te pika temi kush do fitoj. Një ngjarje që ka shumë dimensione, do thoja unë. Ne shpesherë merremi me anijen dhe luftën mrenda anijes se kush do e marri timonin, apo do mbytet fare se mund të vrasë njëri tjetrin edhe do mbytet. Por duhet parë gjithë konteksti, pse anija ka shkuar në këtë gjendje, cilat janë rrymat që e kanë çuar në përplasje të ndaj këtij në këtë situatë. Dhe kjo është një analizë tjetër që mund të bëhet. Mund të merrem me Bashën e Berishën dhe mund të merrem me gjithë kontekstin shqiptar pra ku zhvillohet kjo ngjarje. Unë personalisht preferoj ta shoh kështu në kontekstin shqiptar, sepse nëse do të fillojmë bëjmë biografi të këtyre figurave një nga një, mos ndenë një figurë pozitive në historinë e Shqipërisë. Gjithë ngelin klas, po. Kështu që problemi është ku na çon këtu, ku na çon ajo, ku na çon kjo situatë, po. Ajo që thatë ju në fillim që këtu ka dy humbës, besoj se kjo është kryesorja. Pak të ndërë tani kështu po duket. Gjysmohet gjithsesi partia, qoftë moralisht, qoftë si vizion, si perceptim, me dy palë. Gjua që përdorin dhe njëri tjetrit është asgjësuese për dy palët, dhe s'ka ngelet lider më aty, për atë popullin demokrat. Por në qoftë se do mendimin tim dhe më gjërë për te i kësaj, kjo që po ndonë partinë demokratike është shumë negative dhe për Shqipërinë dhe për Edi Ramën vetë që për mendimin tim është regjizori i kësaj ngjarje. Pse? Sepse vendi ka nevoj për opozitë, gjithmonë, një lider që vërtet është demokrat e kërkon opozitën dhe nuk e shkatron opozitën. Një opozitë dobës e është negative si veprim amerikan, pikërisht për këtë, sepse edhe dora e tyre në këtë nuk është, si pas mendimit tim, dorë për të goditur korupcionin në Shqipëri, si që është formulimi me akuzën e akuzës e Berisës, po është një mbështetje për qeverinë Rama, dhe një mbështetje, dhe është negative edhe në një kuptim më të gjërë, sepse po të gjosh Luzim Bashën, Luzim Bashën thotë shpresa e vetme e Shqipërisë është partia demokratike, apo jo, ha? Dhe tani, ne jemi shpresa, thot, ik një kysë dhe po eqim këtë të keqin dhe ne do të ndërtojmë. Në një vënd ku kapet gjithë sistemi, ku kapet drejtësia dhe ku mbështetet një qeveri, një që i bënd gjitha këto, si që në këtë rast është kjo e Ramës, kjo mund pastroj një opozit keqere, po kjo pastron edhe çdo mundësi tjetër që të lindë opozit normale në Shqipërinë, që fëse ti mbështet pra një regjim. Regjimi edhe mund të burgosi një, dy, o të e që jashtë loja, dy që kanë bërë ca gjëra, si që është rasti Berishës. Po unë s'mund të mbështes, sepse po u forcu ky regjim, më mbështet një regjim që bënë çdo gjë jashtë votos, se ky është problemi, jashtë çdo loj demokracie, se vendosi Amerika që t'i ki Berisha, apo jo, se s'vendosi Basha, si kur t'kishtë bërë Basha një pastrim partijës që nga 2013 për korupcion e një dhe këto, do isha okej dhe mund fiton të sot. Po t'ashti, në këtë form, kjo është, do më thënë që është një vënd në gjëndje koloniale, neokoloniale, ku vendosa i guvernatori, dhe s'ka as demokracia asgjë. Në këtë aspekt, kjo është edhe për Edi Ramën dhe për figurën e Shqipërisë tërësi negative.